fakt, zoti kryeministër, kam shumë pyetje, do të ishim mjaftueshëm edhe për një intervistë, por ky nuk ishte një vit i mirë për mua, shpresoj të jetë ndryshe 2024, po përmbledhen në tre pyetje. Pyetja e parë, nëse gjatë 2024-s do të kishit votat e nevojshme, a do të bënte Partia Socialiste ndryshime kushtetuese për të ndryshuar sistemin zgjedhor apo për të rritur mbase kompetencat e presidentit që ju morën në 2008-ën fal bashkimit të votave me Sali Berishën? Ti bëj pyetje tek e tek apo? Kompetencat e presidentit? Po, ti rrisni të kishte kompetenca më shumë, të kishte më shumë fuqi presidentit. Mbase duke shkuar në një republikë presidenciale, dhe a mendoni që në 2024 të çoni vendin e zgjedhjeve të parakoshme? Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë. Ju thoni shpesh, zoti kryeministër, që ëndrat me sy hapur janë ato ëndrat që për ju janë shumë të mundshme që të realizoheni. A e keni parë gjatë gjithë se kohë që keni qenë në politikë një ëndër me sy hapur që Sali Berisha të përfundon të kështu si që është duke përfunduar tani, fale dhe reformës në drejtësi që ju e kërkuat edhe e shtyt aq fort për të zbatuar. Dhe pyetja e fundit, në 2013-ën kur erdhët në pushtet, ju përsërisnit që nuk ju citoj dot tamam, por në mënyrë të përmbledhur, që Përgjegjësia ishte e juaja dhe jo e antarëve tuaj të kabinetit. Në 2017-ën kjo qasje ndryshoi. Çdo individ kishte përgjegjësi personale. Pse ndryshoi nga 2013-a kjo qasje? Faleminderit. Nuk besoj se ka ndryshuar gjë, sepse këtu nuk është fjala për qasje, këtu është fjala për një koncept shumë thjesht, që Përgjegjësia qeverisëse patjetër që është e kryeministrit, ndërsa Përgjegjësia penale është individuale e secilit, dhe nuk ka përgjegjësi të ndarë kur është fjala për individ të cilët abuzojnë me detyrën prapa kurrizit të tjerëve dhe përpiqen që të përfitojnë duke shfrytzuar mundësinë dhe fuqinë që i jep detyra. Përgjegjësia e kryeministrit është përgjegjësi e pa diskutueshme për të gjitha qëllimet e shpallura dhe për të gjitha objektivat e shpallur. Qëllimet e pashpallura individuale janë qëllime të fshehta, janë qëllime të ulta, janë qëllime për të cilat gjithsekush ka përgjegjësi strikt individuale. Dhe nëse mund të përpiqemi ta shohim ndryshe, besoj se bëhet më e qartë, në sensin që qeveria, kryeministri, forca që udhëheq, mbajnë përgjegjësi për mënyrën se si reagojnë ndaj shfaqjeve të shkeljes ligjit dhe të shkeljes parimit të punës për bashkët. Pra, ne do të mbanim përgjegjësi, unë do të mbaj përgjegjësi, në rast se do të isha dhe do të ishim të pavendosur në rastin më të mirë dhe të kundër vendosur në rastin më të keq ndaj shfaqjeve të shkeljes së ligjit nga ana e cili do brenda rrethit të
kësaj force qeverisëse që është I përbërë nga njerëzit që drejtojnë vendin. Atëherë po, ndërkohë që unë jam njeriu më interesuar e këtë jote me bindje, që asgjë që përbën një shkelje të ligjit dhe një dëm të interesit të publikut të mos kalojë pa ndëshkuar. Kështu që përgjegjësia ime morale është që ta çoj deri në fund dhe pas një ngurim në çdo hap këtë përpjekje për të ndarë rrugët me gjithë ata që tradhtojnë qëllimet e përbashkëta. Unë kështu e shikoj. Dhe për këtë arsye mendoj që kjo është një bisedë e kotë. Sepse ne e kemi hapur këtë rrugë. Unë e kam thënë këtë qysh në kryeterës. Që na duhet një drejtësi që të godas ata që janë të veshur me pushtet. Pa dallim. Që do thotë na duhet një drejtësi që të godas edhe brenda për brenda qeverisë. Dhe të godas fenomene, fakte, mbi fakte që tregojnë se një individ X apo Y ka shkelur pikërisht ligjin dhe të gjithë parimin e punëve të përbashkëta. Kështu që nuk e shoh fare se çfarë ju mundon pafundësisht në këtë pikë, kur kjo pikë është shumë e qartë. Ideja se njerëzit që ngarkohen me detyra janë të tërë të paprekshëm nga virusi i korrupsionit apo se paprekshmërinë e tyre nga virusi i korrupsionit duhet ta garantoj ai që i ngarkon me detyra është një ide që nuk rri asnjë gjë as në tokë. Njerëzit kanë natyra të ndryshme, kanë karaktere të ndryshme, kanë fuqi të ndryshme për të rezistuar tundimeve që krijon pushteti. Dhe këto janë gjëra që provohen në detyrë, këto nuk janë gjëra që provohen në rrugë, kur nuk jetë në detyrë. Prandaj është shpreha, jepi njeriut një karrige dhe shikoje sa i vlen lëkura. Kështu që mendoj që kjo është shumë e qartë. Nga ana tjetër, pa diskutim që ne na duhet të bëjmë ende shumë punë për të garantuar që sistemet e brendshme të qeverisjes të jenë më të forta dhe të jenë më të sigurta dhe të jenë më të pa prekshme nga subjektiviteti i njërit apo i tjetrit apo nga dëshira ose ushtrimi abuzivi detyrës nga njëri apo tjetri. Për shembull, ne tani kemi hyrë në një proces transformimi të gjithë sistemit tonë të prokurimit publike, i cili do të fillojë sa po të kalojnë parlament ligji i ri, ne do të bëjmë marrëveshje me agjenci ndërkombëtare për prokurimin publike, do të kemi një operator të prokurimeve që do të jetë një agjenci e përqendruar, do të heqim prokurimet nga ministrit, do të heqim prokurimet nga agjenci të caktuara, si pas rastit, dhe nga ana tjetër, do të krijohen kushtet që agjencit që bëjnë prokurime të punojnë me agjenci të specializuara ndërkombëtare. Por, paralelisht me këtë,
po punojmë për modelin e ri të inteligjencës artificiale për prokurimet që do të sjellë një transformim akoma më rinjësor, sepse faktikisht do të eliminojë 95% të punës së njerëzit në prokurimet publike. Pra, duke ndërtuar dhe forcuar sistemet, e bën më të pamundur për individët që të ushtrojnë subjektivitetin e tyre në shkeljet ligjit. Por këto janë të gjitha hapa që kërkojnë kohën e tyre. Dhe nga ana tjetër, asnjëherë nuk do të vi dita se s'ka ardhur në asnjë vend që të vi në Shqipëri, që individ caktuar nuk do të përpiqen që ta anashkalojnë sistemin dhe të shkelin ligjin. Prandaj asnjëherë nuk do vi dita që të mos na duhen organet e drejtësisë, se si ka ardhur askujt dita. Kështu që këto dyja shkojnë paralelisht. Modernizimi nga njëra anë është detyra jonë, dhe pastaj ndëshkimi nga ana tjetër është detyra e drejtësisë. Për sa i përket pyetjes lidhur me votat e nevojshme për sistemin zgjedhor, nuk e kuptova pyetjen. Ne kemi një proces të reformës zgjedhore në parlament bazuar mbi idenë e komisionit bipartizan. Problemi sot që kemi është se nuk kemi një parlament bipartizan, kemi parlament me shumë partizan dhe me shumë ballist. Kështu që në base nuk kemi dhe pse e kërkojmë tek bipartizanizmi, përsa ko bipartizanizmi ne kemi humbur, zgjidhjen do të shohim në proces dhe të mundohemi që nëse duhen bërë disa ndryshime për të siguruar procesin e zgjedhjeve, dhe fjala vjen ndryshimi që kërkohet si pasojë një vendimi të gjykatës kushtetuese lidhur me mënyrën se si funksionon lista, atëherë do të kërkojmë të gjejmë konsensusin aritmetik edhe kaq. Se nuk shoh ku është shtegu për të ndërtuar një komision bipartizan kur aty, siç thash, në atë parlament nuk ka më bipartizanizëm, por ka shumë partizan dhe shumë ballist. Kuptimin metaforik të fjalës kuptohet. Atë të kompetencës të presidentit nuk e kuptova fare. Zdit kemi ndërhyrë të kompetencët e presidentit, pak të nuk më rezulton që kemi bërë në një gjë për kompetencët e presidentit. Ashtu si kundur nuk kuptova pyetjen për Republikën Presidenciale, se nuk më rezulton që është ngritur në njerë si temë. Kurse përsa i përket pyetjes lidhur me non gratën, nuk kam asnjë koment, sepse nuk merrem me dikë që është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kam thënë qysh në kryet herës, por ju siguroj që ëndrat e mia janë shumë më të mëdha se sa të lidhura me persona të caktuar. Nuk kam ëndra të tilla as me sy hapur, madje as me sy mbyllur. Nuk shoh në ëndër se si dënohen njerëz. S'kemi asnjë arsye që të mendojmë për këtë, ne kemi shumë punë për të bërë dhe Shqipëria nuk ka kohë për të humbur, thjesht dhe vetëm për të rikonfirmuar të njëjtën majorancë. Ne jemi majoranca, ne do të jemi majoranca, sepse jemi e vetmja forcë që mund ta çojë këtë vend përpara, dhe këtë e din shumica e shqiptarëve. Ju bëni sondazhet, i shikoni se çfarë thon sondazhet, dhe për një mijë një arsye zgjedhjet e ardhshme do të konfirmojnë këtë majorancë.